Betejë pa shtrikut ose operacioni Shigjeta ishte një betejë dy javshe ndërmjet ushtrisë qirimtare të Kosovës me mbështetje të NATO-s kundër ushtrisë Jugosllavisë, e cila u zhvillua me 26 maj të vitit 1999 gjatë luftës në Kosovë. Objektivi kryesor i forcave të ushtrisë qirimtare të Kosovës ishte hapja një rrugë përmes lumit Drini Bardh dhe malit të Pashtrikut, në mënyrë që të sigurohej kalimi i sigurt i armëve dhe vullnetarëve përmes kufirit shqiptar-shqiptar. Në Gorozhup të Prizrenit u shënua 22 vjetori i kësaj betaje, kuran 15 dëshmor. Unë quhem Rushdi Saramati. Jam nga fshati Mirës, Dobrusht më parë. Kam qenë komandant i drejtimit taktik numër 3 të operacionit Shigjeta. E kam udhëhesh brigadën 128. Kam qenë komandant i brigadës. Këtu në përgjithësi është një operacion Shigjeta që ka viju fronti nga Drini Bardh, keni poshtë, deri në qafë Prush. Shkon via e frontit, via frontale. Këtu kanë operu dy drejtime operative dhe tri drejtime taktike të operacionit Shigjeta. Operacionit Shigjeta ka pas shtabin e vetë drejtus, nejeve komandantëve në kanë dhonë ata urnat e tyre, e ne kemi zbatu dhe kemi sulmun nga toka shqiptare, ne se dhe kjo nga toka shqiptare i bjen, por nga Shqipëria atje jemi përgatit, jemi bogati për luft, për sulm, dhe me 26 maj kemi sulmun këtu. Por një 3 orë që kemi bërë luftime me shkijet dhe kemi shliru venin dhe kemi marë kufirin, edhe jemi vendos në thelsi këtu. Se kufini jam një 200 metra ma, a nej. Lufta ka ecë mirë. Është bërë një luftë për marak që thunë. Se edhe luftat e kanë jeshin e vete, të mirën e vete. Normal, ildërime ka, se plagosën djemëte, vritën të tjerte. Së këta gjona ndodhën e për luftër. Ne këtu kemi humbë 15 luftetarë në këtë drejtim. Luftimet kanë qenë këtu tash pra 5 ditës fillimit, 26 majit, deri me 9 qershor. Atëherë nuk ka pas ma shka këtu pari, se i kemi hiq, edhe kemi qëndru në pozicionet deri me 12 qershor. Jo gjithë. Një batalion ka ecë për para, për brigadës e kam fjallet, që ka pasat nësë i tjera këtu. Ka qenë drejtimi taktik nëmër 2, nëmër 1, ata kanë pasur shtarët e vetë, për baton Pashtrikut. Kanë operu gata. A këtu pi Pashtrikut e ndrinë, kam qenë unë kërësori këtu në këtë vend luftim.